ndështuese për vazhdimin e luftës apo për një arpushim të shpejtë për negociatën. Mirë ndjekur një pjesë të konferencës të zotit Rama me kryeministrin e Hungarisë Viktor Orbán që po kryeson dhe presidencën e Bashkimit Evropian, por i kthehemi në studio, flasim edhe për temën me dy të ftuarit që kemi në këtë pjesë. Kam të ftuar zotin Fatjon Softa, ekspert i sigurisë, përshëndetje, faleminderit. Dhe avokatet Mon Petraj, mik i Studio Live tashmë. Faleminderit, ne si të dyve që ju kam. E fillojmë bashkë Softa, një lajm që bëri buj, po për shkak të këtyre ngjarjeve dhe dinamikave edhe ndërkombëtare u la disi mënjan, por dua ta trajtojmë bashkë. Një agjenci investigative italiane kishte database-in të dhënat për shtetasit shqiptar. Mos kemi të bëjmë në një agjenci spionazhi, kundër zbulimi, apo si, çfarë, përse duhet i kishte? O, Italia ka disa shërbime, të cilët i ka licensuar, po themi për privatët, të cilët kryen disa detyra, por njëkohësisht edhe bashkëpunojnë me institucionet shtetërore. Flasim ligj zbatuese, policinë e shtetit e më radh. Dhe si tila janë agjensitë e investigimit. Pra kanë shërbimin e policive private, detektivët të që janë ndryshe, apo jo? Kanë dy lloj shërbime, shërbimin e ruajtjes fizike, i quhet institutit vigjilanca, dhe investigative, po e quajmë detektivët privat, në gjuhën shqipe. Detektivë privat. Të cilët merren me bashkëpunim, punojnë lidhur me informacionet ndryshme që mbledhin, apo për qytetarët, bizneset, por njëkohësisht edhe për disa institucione, puna e tyre. Një nga këto është kjo agjenci, e cila sot është në hetim dhe në procedim nga prokuroria e Milanos, për një kompani e cila brenda saj ka partner ku një person që është një person publik i cili ishte bashkëpronar me emrin Enrico Mosgaboj, po? Dhe ka qenë i këshilltar i Universitetit Bocconi, ka qenë manager i Fiera di Milanos, dhe në përgjime kanë dalë komunikimet të tyre, kur kanë komunikuar edhe për teritorin shqiptar, kur për 4 persona të nështetësisë shqiptare, që jetojnë në Itali, kanë kërkuar informacion për të marë në teritorin shqiptar. Brënda saj, përveç një ish punojësi policie italiane dhe këti personit publik që drejtojnë këtë agjensi, ka dhe një agjensi tjetër, satelite apo paralele që punohet, që drejtojnë nga një ish punojësi policie shqiptar në afërsit Milanos, dhe këtu është ajo që ka hyrë dhe këy në përgjimet e prokuroris në të Milanos. Ajo që e bënë më delikate çështjen, është fakti që personajin fjalë është një personajin njohur në jetën publike, i lidhur dhe me politikën, kryesisht me të djathën, me qendrën e djathë italiane. Në Itali. Në Itali, dhe madje aty në këto del edhe lidhjet, paktën si pas medjave italiane, dhe lidhjet që ai ka me presidentin e senatit italian, La Russa, djalin e ti, dhe ministrën e transportit. Kjo e bën çështjen më delikate, jo se kanë lidhje në kuptimin e punëve, por njohet miqësore të tyre në raportin, sepse ishte një person publik me njohje shumë të mëdha në zonën e Milanos. Çfarë dyshohet, Softa? Çfarë, përse duheshin këto të dhëna? Janë, është diçka e palishme apo jo? Po, është e palishme për aq kohë sa përgjimet të tyre kanë pasur në fokus politikan, biznese, po dhe qytetar të bizneseve dhe qytetar të tjerë. Dhe njëkohësisht kanë pasur mundësi të depërtojnë, të paktën nga të dhënat nga media, kanë pasur mundësi të depërtojnë në sistemin italian ku janë dhëna për qytetarët apo për janë dhëna sensitive dhe në të depërtojnë dhe në sistemin shqiptar. Këto janë në hetim dhe nuk është një çështje e mbyllur, është një çështje në hetim. Ky ka dhënë dorëheqjen nga manager i Fiera di Milanos, dhe njëkohësisht është në hetim për këtë pjesë. Edhe këtu në këtë kompani investiguese, ai është partneri që ka rreth 90% të aksioneve dhe një ish-punojës policie italian i njohur, dhe ai ka një pjesë më të vogël, por ka qenë baza kryesore e drejtimit të kësaj agjencie, madje i quajtur dhe radari i kësaj kompanie. Softa, çfarë hyndon punë kjo dhe së natyrë? Jo, kam një pyetje, mund të jetë spionazh, po ngër disa pikë pyetje, apo mund të jetë
për investigime, grupe rivale, biznese. Çështja është në tim. Unë kam një informacion lidhur me këto agjensi të investigimit, ma dhe kam pasur mundësi t'i njoh edhe nga afër, disa, të paktën dy nga këto agjensi, të cilët bashkëpunojnë, bashkëpunojnë me karabinierët, bashkëpunojnë me drejtësinë italiane, domethënë kryesisht me prokurorinë, dhe marrin dhëna në ndihmë në shërbimet e tyre. Për shembull, nëse ka përgjime që janë marrë në mënyrë ambientale, nga kabina telefonike, apo në format të tjera, i besohet që të zbardhen nërmet këtyre agjensive. Këto agjensi çfarë bëjnë? Nëse bisedat janë në gjuhën rumune, apo në gjuhën shqiptare, gjenë partnerë dhe bashkëpunëtorë shqiptarë, të cilët mund të jenë në territor italian ose mund të jenë në territorin shqiptar, dhe bëjnë përkthimin e tyre ose zbardhjen e kësaj kasete. Por sigurisht që do të jetë në kushte ku ky person duhet filtrohet, që ky informacion i atij personi, që çfarë ai lexon dhe zbardh, të mos shkojë dhe të dalë. Dhe këto kanë qenë të suksesshme dhe në kapin e shumë grupeve të ndryshme, të cilët kanë operuar, grupe kriminale gjithmonë, edhe në aksionet përbashkëta kur kanë qenë shqiptarë dhe italianë të futur në aktivitet kriminal. Po pra, kjo... Ka në një përgjesi, Petre, ka në përgjesi shtetë shqiptarë? Okej, okej, ja ta kuptoj. Përse kush përgjesi autoriteteve shqiptarë? E kapa komplet, me fjallë gjithë si situatë, sepse më dësh pak vetëm se ta perceptoja komplet këtë si material, nuk është asgjë më tepër, si sa disa agjensi investigative shqiptare, të cilat bëjnë marrëveshje me policinë e shtetit dhe me institucionet këtu, rekrutojnë femra, rekrutojnë shumë persona dhe listën e në marrëveshjen që bëjnë me policinë e shtetit, me strukturat përkatëse, për personat të caktuar fillojnë edhe i hetojnë, pra i investigojnë. Dhe në këmbim të tyre këta marrin disa pagesa e tjera tjera. Pra, ka qenë forma e menaxhimit dhe delegimit, por ajo që është, e vetë që mua më bën çudi është database-i i marë, që duket pak e vështirë në kontekstin e besueshmit të besueshmërisë të gjithë kësaj situate, pjesa tjetër është që sa e vërtet dhe çfarë besueshmërie ka ky institucion tek këto struktura. Me fjalë, duket pak paradoksale, me unë edhe këtu që e kam parë në përgjithësi në Shqipëri, sepse kjo nuk është vetëm Shqipëri, kjo është kudo, dhe këta me detektivët e vetë fillojnë edhe i delegojnë, i dërgojnë lartë e poshtë, por ka marrëveshje specifike duke hequr pjesën e të infiltruarve, ndoshta ka edhe persona që janë të infiltruar në përmjet këtyre agjensive. Por ajo që më bën përshtypje prapë të kjo situatë, sa besueshmëri ka pasur ky, që këta di besonin këtë situatë dhe saj, si ka mundësi që a ka në një kontrol edhe marja një certifikate sigurie të informacionit, jashtu. Sepse këto janë gjëra që më... Shë që ndryshimi ka? Në Shqipëri është e pa... Nuk e di nëse më kuptove, me fjallë... Në Itali është e ligjshme. Ka një ndryshim shumë më. Pra ka një ligj të posaqëm, por... Këtu kanë... është diskutuar shumë për detektivët privat. Nuk ka ligj për detektivë privat. Dhe ato që kryen në veprimet të tila, janë pa ligjshme. Ka qenë dhe është diskutuar shpesherë që ta fusnin këtë tek SPSF-t, apo të ishin këto të normuara me ligj për të krijuar shoqëri të tilla të njohur me ligj. Italia i ka këto dhe janë të ligjshme. Dhe ato kanë një aktivitet sigurisht mbi bazën e ligjit që strukturat më fal pak. Shikom. Për çfarë do t'i duheshin disa agjenci investiguese italianëve kur kanë struktura shumë të forta, kanë Guardia di Finanza, kanë DIA-n, kanë policinë e shtetit, kanë karabinierët, kanë dhe një Agjenci Informacionit të Sigurimit të Brendshëm. Ka disa... Këmi fjellë, imagino që strukture të forte dhe të madhe kanë, sepse në punojnë shumë personazhe dhe duket pak... Shko, këto janë agjenci të cilët janë të bazuar në ligj, por kanë disa sektore specifik të punët dhe të bashkëpunimit. Për shumbull, në qofë se në një sistem bankar, drejtusi një sistemi, ka dyshime që personat brëndshëm abuzojnë, atëherë mund të kontaktoj me këta agjensi, dhe brënda tyra ata mund të fusin një punojnës, ta punësojnë në mënyrë të provizore, dhe këj mund të mledhe gjithë informacionën e mundshëm për të treguar që fa ndodhë. Pra këto nuk mund t'i bëjë shteti.
Këto janë brenda një ndërmarrje private, që më ai mund të punojë. Në konkrete, shkelja e ligjit është ku cënohet siguria e Shqipërisë nëse cënohet. Se duhet ta kalojmë këtë pikë. Atëherë, nëse ka shkelje ligjore, ka mënyrën që nëpërmjet një agjencie që drejtohet nga një shqiptar, që kishte rreth 6 punonjës, të cilët i punonin, i kishte punësuar, ata kanë pasur mundësi të blejnë, në thonjza, informacion nga personat të cilët janë në pushtet. Flas në pushtet, do të thotë që janë në strukturën e policisë së shtetit. Ne kemi parë dhe kemi në Shqipëri. Në Shqipëri. Pra kjo duhet të hetohet dhe kjo duhet të vërtetohet dhe jo vetëm nga përgjimet, sepse ka përgjime të komunikimeve të tilla. Jemi madje prag të një skandali që përfshin palën shqiptare apo jo? Nuk mund të. Nuk besoj se çështja është në territorin italian, sigurisht informacione kanë marrë dhe informacione nuk kanë marrë për të ndjekur apo për të përgjuar politikan shqiptar, apo për të ndjekur të përgjuar qytetar shqiptar, por ka qenë në kuadrin e lidhjeve dhe interesave kur këta lidheshin. Kur themi të dhëna, flasim për të dhëna aeroportuale, të dhëna të Teamsit, çfarë të dhënash? Nuk e din çfarë të dhënash, ato kanë grumbulluar, di vetëm që ato kanë bërë së pari ndjekje të paligjshme të personave duke ndjekur jetën private, siç ka qenë rasti i një bankieri që e ka ndjekur nga pas. Kemi hakërimin, në mos gaboj, të emailit të presidentit të Republikës, që është bërë po nga kjo agjenci, kanë pasur hakërimin të emailit në Itali. Të Italisë. Pra kanë pasur informacion dhe presidenti atje është shumë i rëndësishëm, kështu që për disa personazhe të politikës e kështu me radhë. Dhe kjo është një çështje e cila po ndiqet dhe po hetohet nga prokuroria e Milanos, ku midis tyre janë këto emra që ne sapo përmendëm. Në nivelin e një agjencie, e cila sigurisht që ka bazën e saj ligjore, po dhe te kalimin e kompetencave, duke kaluar pastaj në veprime apo bashkëpunime të cilët sigurisht janë në tim për të parë denë që a nivellës kanë depërtuar. Janë ligjet posaçme të cilët janë me përdorim të brëndshëm, nuk është se janë, nuk mund të marri kushdo, ndoshta edhe këtë licencë, sepse ajo pa tjetër që duhet këtë një certifikat sigurie. Ata mund të bashkëpunen për shumë dhe me shërbimin informativ italian, për shumë në raset kur ka informacione, ose kur ata kërkojnë të kenë informacione në mes këtyre agjencive. Për shkakun për grupe terroriste apo për agjenci që kanë aktivitete jashtë territorit italian, ku ata mund të jenë, për shkakun supozojmë në territorin shqiptar, mund të jenë në territor tjetër nga vendet e Bashkimit Evropian apo vende të tjera të Afrikës. Këto janë bashkëpunëtor, i gjenë mënyrën e pagesës tyre dhe kanë mundësi të marrin informacione në rrugë të tjera për të dhënë drejt shërbimit. Këto zakonisht bëhen me xhepa financiar, të cilat kanë strukturat investiguese lizbatuese në Shqipëri. Ka me në Shqipëri dhe Itali, pa tjetër, që ka një gjep financiar të cilët rekrutojnë, ndoshta e pas kanë të liberalizuar tregun për këtë loj investigimi, dhe këtu është pra gjdo loj informacioni i vlefshëm për ta me fjerë ka një kostë. Ndrojmë temën, Petra i vjojmë bashkë bisedën, ndalemi të dosjet e nëzeta të spak që farë pëndodhë dhe cilët janë dosje. Bëjmë një edhe për sëritje. Ato kryesoret. Edhe njërë, në kohën që filloi Zoti Kraja, që kishe disa kallëzime, lumë kallëzime, që edhe delegime nga krimet e rënda më përpara, që u bë formati i strukturës posaçme, e fjerë në përgjithësi të gjitha dosjet janë në përfundim dhe po të shikonim, e fjerë për disa persona dhe disa raste kanë përfunduar hetimet dhe ka përfunduar dhe gjykimet, por që do kemi akoma dosjet të cilat janë në proces. Kështu që cikli deri në 2025-ën është që mendoj që do të kemi një cikl pothuaj të mbyllur dhe do të kemi një rallim të situatës së dosjeve të cilat ata kanë në proces. Megjithse struktura e posaçme tashmë ka komplet po bën hetimin pasuror të 10 vjeçarit të fundit të funksionarëve të lartë publik. Në fjara jo e ka marrë dhe po hetohet. Ta marrim pa pasapi, Petre, qëfar po ndodhë me çështjen e Zotit Berisha? Shumë, Zotit Berisha... Ishtë kompleksi partizani, privatizani. Zotit Berisha të përbalet me pjesën e seancës para prake, ajo është pjesa kyqe, dhe në këtë rast, këtu është momenti që është momenti i artë për këtë dosje. Fiton përfundimi e timeve të strukturës posaçme, apo do të balafaqohen me prova dhe kundërshtit të cilat trupi gjykus është ai që i do i vlerësoj të gjitha
elementet që ka dosja, sepse aty nuk kemi gjykim të shkurtuar, do të kemi zë për zë dhe do kemi edhe pavleshmëri absolute që do të kërkojnë mbrojtësit. Kështu që struktura e posaçme i bie të përballet me një situatë të përballjes reale me mbrojtjen. Por ajo nuk do të mbarojë dhe aty, sepse do të kemi një shqyrtim themeli, pra do kaloj me gjykim të zakonshëm, jo me gjykim të shkurtuar, kështu që situata do të vëjë gjatë dhe aty do të luftohet për pafajësi deri në fund. Kështu që mendoj që do të jetë një dosje e cila do të jetë dhe provë për strukturën e posaçme, sepse kemi të bëjmë me ish kryeministrin, ish presidentin, liderin e një grupimi politik të sotëm, se mund të quaj që ka gjithë opozitën, por që kjo situata e tia, me kjo situata... Po dosjet e tjera, dosja e Zotit Meta, Kryemadhi, qa përndohet? Ato janë në proces, dosjet e tyre janë në proces, edhe mendoj që do të duhet edhe akoma kohë në përfundimin e tre kalzimeve, sepse ndoshta në një nga kalzimet që është bërë, ndoshta dhe dy, mund të kemi dhe pushim të atyre, elementve të cilët nëse nuk vërtetohen, jemi në kushtet që struktura posaçme edhe tërhiqet nga ato dhe e pushon si pra atë vepër penale të cilës, sepse tani kemi një bashkim dosjes, kemi procedimin numër, kemi fillimin e 55-ës, kemi 122-ën, 125-ën, pra kemi tre kallëzimet. I pari më i konsoliduari duket që është pjesa Çesdia, dhe ajo është thëmbra e kilit të këtij procesi. Dhe pasaj do të shikojmë edhe pjesën tjetër të lëvizjes dhe transfertave të parave, ato kartat që janë kapur, ai telefoni që u hap, kodet që janë gjetur të blerjeve, të cilat janë bërë online nëpërmjet një karte, Black Karte nga Amerika, e tjera, me fjalë do të tregojnë tani i bie që të tregohet gjithë origjina. Me fjalë ku dhe qysh a keni lidhje e tjera, me fjalë është një situatë e cila do të filtrohet me kalimin e ditëve në vazhdim, por që duke qenë se kemi një vendim të gjykatës për komunikimin e masës sigurisë të cilët ishe për Zotin Meta, aty shikojmë disa elementë të cilët struktura posaçme po thuaj e ka konkluduar elementin e vetë të provuar. Do një koment edhe nga softa, Partia e Lirisë kërkon me ngulmë emrat e personave që arrestuan Zotin Meta, në të kundërt do bëjnë edhe një padi dhe ndaj ministrit të brëndshëm, por edhe ndaj drejtorit të policisë së shtetit. Duhet jepen emrat fillimisht të ekipit që u mor me arrestimin e Zotit Meta, pavarësisht se ishte një video jo e bukur për të parë. Punojësi i policisë shtetit vepron mbi bazën e një ligji dhe vepron mbi bazën e një urdhri për të ekzekutuar. Dhe si i tillë, mendoj dhe unë jam dhe vazhdoj të them që nuk ka pse personat, kur nuk ka element, po themi, si që rasti i arrestimit persona me shkallë lartë rrezikshmërie, që ti jesh mbuluar. Po themi forcat speciale apo forcat të tjera mund të jenë të mbuluar, po themi me maska, se ndodh edhe në vende të tjera, por drejtuesi i operacionit dhe personi që komunikon, nuk ka pse të jetë i mbuluar, përkundër duhet të jetë fytyra e tij dhe të jetë edhe emri i vendosur siç e kanë rregullin e punojësve e policisë. Kërkesa ndaj personave është një lloj, unë pavarësisht se zgjedhja ka qenë e drejtuesit të operacionit apo mënyrën se si ai e ka ndërtuar këtë operacion, nuk ka qenë zgjedhje individuale e personave nëse duhet të mbuluar apo jo, por kërkesa ndaj personave më duket pak absurde, se duket si një presion ndaj tyre. Çfarë do arrish që do të gjesh emrat e tyre personave? Përveç se ato janë njerëz të cilët janë punojës policie, nëse do të gjesh emrat nuk ka nevojë të pyesësh prokurorin, as ministrin e brendshëm, në mënyrë private mund të gjesh ato emra. Shiko, këto janë. Po nuk është zgjidhje kjo dhe nuk është komunikim ky, sepse do të jetë një presion ndaj çdo personi që do të kryejë një detyrë të caktuar. Po nuk e funksionon. Edhe kur kemi pasur rastin atëherë kur Zoti Meta atëherë ka qenë që ka urdhëruar shoqërimin e Zotit Berisha, personi që e ka shoqëruar dhe ka vajtur në shesh, ka qenë i zbuluar, ka qenë me emër konkret. Dhe Zoti Berisha i është përgjigjur duke zbatuar, po themi, komunikimin, sepse ka qenë i hapur, ka qenë i zbuluar, nuk ka qenë i mbuluar. Dhe nuk ka pse të zbatosh një urdhër apo zbatosh, më fal, një vendim gjykate
të kesh frikë për zbatimin e këtij urdhri. Nuk, shiko, më falë që ndosha për ndërhy, po nga forma dhe logjika, kjo nuk shkon fare njërë. Tani, që të rishtë të mendosh, se kush janë personat që arrestohen, jo, okej, okay, ata mund të bëjnë një lloj mënyre, një formë denoncimi apo kallëzimi, por sa i përket mënyrës se si u arrestuat, për ato pamje që ishin të vështira, por kjo nuk do të thotë që se do nxjerrin gjë me atë. Më fjalë ndërkohë që kjo dosje duhet fokusohet, ai duhet fokusohet te problemet dhe mos të merret me pjesën kush ishte polici apo çfarë ishte polici. Pse pak raste kemi parë neve nga politikanët të cilët janë hequr zvarr edhe qoftë edhe pa mask. Nuk ka lidhje ajo, nuk ka. Më fjalë kjo rrugë që të cilën këta nisin, më fjalë nuk i çon gjikundi. Problemi është ajo që u kam thënë më përpara që është koha që këtu fokusohet te problematika, te dosja të cilën ka, nëse ky nuk fokusohet aty, atëherë mos merret më fare. Ndërkohë që Berisha për sa i përket rastit të parë, kanë qenë dy punonjës të policisë së shtetit që kanë vajtur dhe i kanë komunikuar, për t'i kanë shkuar te PD-ja, për t'i komunikuar vendimin e gjykatës. Dhe ai pas shumë atyre pretendimeve në një moment caktuar i ka pranuar, e ka ndakuar. Kështu që dhe aty e kanë takuar dhe në te pjesa e shtëpisë. Por që në fjalë kemi dy raste dhe dy modele. Që këta janë të vdekur përfundimisht, politika e tyre vdiq. Si zoti Berisha dhe zoti Meta politikisht kanë vdekur. Këta nuk kanë më të ardhme në pjesën e politikës. Më fjalë mund të kenë edhe pak oksigjen në kohë deri në kohën sa të përfundojnë jetimin, por pjesa e tyre politike, në fjalë unë e shikoj të përfunduar ciklin e tyre politik. Këta tani i bie të përballen dhe të shikojnë problematikën ku është ajo për të cilën struktura e posaçme ka një dosje. Nëse këta nuk merren me këtë, këta nuk janë gjikundi. Kjo është ajo historia që thonë dhe sa do të rezistojnë, sa do që të bëjnë me situata, nuk është më siç mund të quhet. Me vetë tani të jetosh 33 vjet si mbret, të dy këta personazhe kanë jetuar si mbret 33 vjet, dhe vazhdon akoma kërkon edhe 30 vjet të tjera, më dalë edhe nuk shkon më. Me vetë këta duhet të largohen. Nuk jam dakord me këtë linjë të gjykimit, sepse zoti Berisha është i akuzuar dhe si person publik dhe si person që vjen jo vetëm si ish president, po drejtues, lider i opozitës shqiptare, ka patjetër të drejtën e tij të mbrojtjes dhe të pretendojë që sulmet ndaj tij janë politike. Deri në momentin që nuk e fakton dhe nuk ke prova dhe nuk e ke dënuar, i takon dhe i kërkon të bëj. Kemi Trumpin apo nuk është e njëjta situatë? Jo, nuk kemi gjendje të situatë. Ja, një situatë jemi pra. Ja ta shpjegoj në 2 minuta. Unë e preka pak më përpara. Unë e preka këtë rastin e pjesës së zotit Berisha. Në seancën paraprake, kjo është pika kulmore, që dosja e cila ka përfunduar dhe ka vajtur në gjukat, dhe është përball gjukatit të seancës paraprake, është beteja e parë dhe më e artë e tyre për të provuar për para tia që të bëj të kërkoj shfajsimin. Në qofë se nuk ndodhë kjo, atërës kemi gjendë rezit. Është lideri par Berisha. Edhe njëri, jo, kemi pasur Berlusconi në Itali, pra kemi pasur gjithë të lider. Shiko, Berisha, të cilët janë akuzuar, janë dënuar, janë rikthyer e tjerë. Kështu që kjo i takon betejës që zoti Berisha dhe forca e tij politike do të përballet në këtë rrugtim. Pastaj do të kthehet apo nuk do të kthehet. E kanë të mbyllur apo s'e kanë të mbyllur? Vendosin qytetarët shqiptar me votë dhe vendosin Berisha do zgjidhet në parlament më. Problemi është nuk do bëj dot betimin. Shikoj, e njëjta gjë ka qenë atë kur thonin për zotin Nana. Shikoj, u dënua, doli, u kthy dhe u bë kryeminist i vendit. Edhe një herë patjetër nuk kishte një ligj dekriminalizimi, sot ke një ligj dekriminalizimi. Që ke me bazë kushtetuese. Pra po shkoj mori pa fajësi apo jo? Shikoj. Po pikërisht pra, betejë do të jetë shumë e gjatë. Është tjetër gjë, betejë po jam dakord që ka një betejë e cila do të jetë një betejë e gjatë. Do të jetë betejë, por në kushtet që jemi. Nuk mund të flasim dhe të paraqyjmë dot një betejë apo jo. Shikoj. Thua vetësh betejë. Dhe po flasim për një betejë. Të lutem, jo më kupto Fatjon. Ku e nisun këtë? Tani si unë e ti dhe të gjithë shqiptarët këta dy personazhe
dashur pa dashur, nuk i shikojnë dot më. Flasim atë që është. Tani më flasim si qytetar. Këta janë personazhe që neve, më fjalë, edhe babata kishim, do thoshim orë boll mërë dhe mos mdil më, edhe baba ta kishim. Më fjalë, këta vazhduan. Një sekond. Këta vazhduan. Tani të vazhdojnë këta, më fjalë, ky afront tani thotë do të jap modelin më të mirë. Do bëj këtë. Po ti ke qenë në pushtet. Ty të është dhënë mundësia disa herë të dy këta personazhe. Këta unë të garantoj, po e përdorin kartën politike për të shpëtuar nga problematika të cilët kanë korrupsioni, të cilën këta mendohet se kanë kryer dhe veprën penale. Prandaj themuna, këta nuk duhet fokusohen fare më te politika. Me fjalë të përballesh me akuzën që ka sot prokuroria. Këtyre s'u ka rënë rasti se kanë qenë me favore. Por sot të përballesh me akuzën siç përballen qytetarët e tjerë apo subjektet të cilët ne përfaqësojmë, aty do shikosh dhe çdo të thot organ akuzë. Me vetë këta janë kushtet që akoma ecin me mendimin se hëse çka kam qenë, qysh kam qenë atje, ka përfunduar cikli. Është rotacion kjo dhe ndoshta edhe pse do të zgjidhen me listat e mbyllura, që unë të garantoj që do të zgjidhen. Këta nuk do arritë të bëjnë dot betimin. Ngjeret për të parë. Shiko, unë nuk jam për opinione, unë jam për analizë. Dhe analiza ime është shumë e ftohtë. Të ftohin në sfidë Petri, mund ta kalosh pa kostum. Unë jam për të bërë analizë. Analiza ime është qëndrueshmëria ndaj gjithë ngjarjeve, fenomeneve apo proceseve të cilët kanë ngjashmëri. Këtu nuk mund të shkoj me këtë politikë që themi duhet largohen me qënë se e kanë kaluar ciklin, sepse i bie që ti themi dhe kryeministët vëndit largohen se e ke plotësuar ciklin. Por nuk mund të largohet asë kryeministi me Rama hik, nuk mund të largohet asë Nano hik, asë Berisha hik, asë Meta hik. Këta janë procese të cilët janë votusit, të cilët kanë strukturën politike. Dhe pra që kosa kanë votus, kanë platforma, kanë sfida, le të provojnë tregun politikë. Do të ketë parti të reja, do të ketë parti të reja, kjo është tjetër gjë. Ne po flasim për një proces gjyqësor ku SPAK-u ka ngritur akuzat dhe do të jetë gjykata e cila do të përballet me të. Le të jetë në proceset dhe le të vendosin proceset gjyqësor. Bazuar në ligj. Për ta bazuar në ligj. Petraj, priten arrestime të tjera. Është bërë një trend që edhe unë nuk e shmang dot sepse ka shumë interes. Arrestime të tjera, nuk po themi emra sepse aty pastaj futemi spekulim, por sektorët. Pra ku mund të ketë SPAK punë në ditët në vijim? Jo, kam përshtypje nëse është e faktuar ajo për të cilën u fol për pjesën e sistemit të gjyqësorit dhe prokurorisë, mendoj që mund të kemi një lëvizshmëri. Sa ajo është pritur edhe më përpara, por gjithsesi ngelet për të parë. Pastaj te pjesa që mund të kanalizohen edhe persona të tjerë, të cilët janë të përfshirë në ngjarjet dhe në rastet e tyre, me fjalë, kjo është pjesa e sistemit drejtësisë. Pra do goditet në drejtësi, mendoj. Mendohet që kemi një lëvizje në sistemin e drejtësisë. Po ndaj politikës do të vijojë? Për politikën, politika është e tërë në proces. Këtë muaj mund të kemi lëvizje konkrete për personazhe të veçantë nga opozita, po. Pra mos ta bëjmë gjumin të qetë asnjëri nga politikanët që ka dosjen e SPAK. Shiko, sekuestro dhe marrja e dosjeve të inspektoriatit, ata i ka lënë që të gjithë pa gjumë. Kur ka ndodhur kjo? Shiko, dosjet janë marrë që të gjithë. Inspektorati i dekarimit pasurisë. Pikërisht pra, sidomos subjektet të cilët ishin pjesë e inspektoriatit të deklarimit, të 10 vjeçarit të fundit janë marrë që të gjithë, është marrë gjithë praktika. Kështu që ata janë të gjithë në procesin e hetimit. Tani se ç'a del nga ajo, aty ngjeret për të parë. Pra filtri fillon aty. Ndërkohë që këtë gjë duhet ta kishte bërë vetë inspektoriati, se ka tagrin, se inspektoriati është fiksi byroja e hetimit kombëtar për këtë. Por vetëm byroja e hetimit kombëtar ka një pozicion krejt ndryshe. Pra kjo ngelit për këtë situatë. Unë tani këto mendime të cilat unë i thash, mendoj që në atë pjesën time teknike i qëndroj atyre që kam thënë, dhe i qëndroj fort, dhe pjesa për të cilën dolën për pjesën e mbylljes së ciklit, po unë e shikoj që pjesa e ciklit ka përfunduar dhe në pjesën e zgjedhjeve do të duket faktike. Tani
pjesa e drejtësisë, këta kanë pjesën e drejtësisë. Dekriminalizimi do bëj punën e vet. Edhe në fund, edhe në fund. Softa faleminderit, Petra, faleminderit, kënaqësi që kisha të dyve. Shkojmë reklama, kthehemi pas pak, flasim për ekonominë, ndërkohë priten edhe votimet e rëndësishme në kuvendin e Shqipërisë që lidhen për ekonominë gjithashtu. Kthehemi me pjesën e tretë vetëm pas pak.